I shkon njani e kish pas një pushkë për marak kështu, po ju kish pasu kundaku. Edhe e merr e çon te mjeshtri, me ndreq. Kur hen aty po na marë, marë, pas ha, thot, çka të ka qitë puna, more thot m'u ka thy qiky kundak i pushkës, e erdha për m'ja ndreq, thot veç, nuk du thot m'ja qitë as dru ahi, as dru hërmoqi, as dru bungu, as qarri, as frashni, krejt drujt ja përmeni. Pe nigon ai mjeshtri dikur tha, ani pra edhe ti as mos hajde të honën me marrë, as të martën, as të mërkurën, as të ejtën, as të premtën, as të shtunën, as të dilën. Edhe tu ngatrrun, jo bon, jo s'bon, çka me bo i morën edhe i çunë te kadia. Ha, tha, çka keni bo, p'i kallzojnë. E, mirë, thot, tash ju kallzoj unë çka me bo. Ju thot aty në sejmen vetë vetë, m'i marrë, thot, e m'i shti dytë një tinar. E m'i qitë maje një kodre, edhe m'i lëshu rokotel teposhtë. I çojnë atje, t'i lëshojnë. Kur lëshu tinari teposhtë, rabababa, t'ju kërsit ke kryt për tinari. Ky, i zoti pushkës, i thojke o, ngjitja çfarë druni dush. Ai mjeshtri thojke, o, hajde kur dush me marrë, n'dasht hanën, n'dasht martën, kur dush, se i kapi zori. E nish edhe këta politikajt tonë, e populli jonë, e të përçam nëpër parti, mos të presin Zoti na rujt farë zori, si si në tinar, po le të bashkohen, le të afrohen për të mirën e këtij populli, e të vazhdojmë jetën e të dim ku jemi.